Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. I tha për punë ik puno, po s'ka ndonjë gjë të keqe vëlla ik puno. I pa Ore, një sekond. Ore Tego. Po miro, puna ishte, ti pse i the ik puno, se se mora vesh. Po vlla, unë s'ja thash me ndonjë gjë të keqe, sa isha ka me mua ka bërë këtu mëngjes drejt dark. Edhe kur jam futur unë dhe me Kozaku, dhe unë nuk kam folur fare. Ai më ka kaluar mua për ndonjë vari karin. Profe, unë nuk jam ndonjë vari karin, unë jam maku. Unë ri me ata që qetësinë time. Tani u fut e shava gjë vlla, e ofendova Jo. gjë, në familje e preka gjë. Jo. Tani në momentin që ti nuk të prek në familje, nuk të ofendon, nuk të shan tani, përderisa futesh te kjo platformë, ka dhe shakara këtu. Po kur bëj njerëz drejtë. me mua këtu shakara më gjithë drejt darkë që unë i pranoj të gjitha. Si kam thënë njerin gjysmë llafi, nuk kam shar njerin këtu në familje në gjysmë llafi, të dali njeri këtu ja, se unë do dal mun mes lagjës, lakuriq fare. Ke kam shar unë këtu në TikTok. Të dali Pa njeri gjitha këtu. një betovi dhe lakuriq. Po pse s'ka shar asnjë kjo? Asnjë Tego nuk e shar Pas një vetëm me Flaurentin që jam kapur, me Flaurentin, pas nuk e di se Ta e kare, zhvi suspekt, se ka me Flaurentin dhe një herë me atë ti Italisë që më kare me të qafkot. Me atë nesër nuk do të përmend tu emra, me atë keben që sham. Po pas prej. Zhvishu se ke shar, je shar edhe me Tegon, je me atë Florentin, edhe me çka ka ai, edhe me Ua, Kevin. ai nuk ka shar mua më gjithë drejt darkë burr pa i bërë asnjë gjë fare, vetëm po numra TikToku ka pasur 200 metra për të çuar 500. Ka thënë ase do i vari lesh tash. O profe, kam respekt dhe për babalen. E disa telefona marri mua ditë për kokë të fëmisë këtu ja, Instagram Po. i bie. Më kupton? Që nuk dua të fus shoqërinë time në sherr dhe babales i kam kërkuar një nder para ca ditësh t'ja di për faleminderit. Babales tu dhe më ka thënë që për çdo gjë më ke mua bjeri mos e ri ashtu. Unë nuk jam çun që unë të shaj këtu në TikTok. Se burrat që janë burra nuk shajnë këtu në TikTok. Po Klevis është i pa bes. Është i pa bes. Po pse është i pa bes? Është i Klevis? pa bes vlla, është i pa bes. Është i pa bes. Sa ka bërë, sa ka bërë Klevisi pa besë. Po qa, shaj tjetri kot pa pik lidhje fare? Çaj bërë, atë? Po daj. Ta për mbes po thua. Po tani Ai që të shau thua ti. Po si shaj tjetri kot e profe? Shaj tjetri kot, pa i bërë asnjë gjë. Mirë, dhe ti dhe ku i ke çuar lekët, që i ke Por bërë ato lekët, beti ti ke sa i puno. postidesh, e po, ke marrë thash unë të kanë suportuar shqiptar të gjithë. Po, qa i thash? Si mund të më thot ai? Mirë ose Qa ka? Ore po një, ore Tego, po 1 milion euro i kanë hedhur, nuk i ka. Ore Tego. Po profe, pse duan ta Një shaj? milion euro i kanë hedhur, mos bëj kështu tani, një milion Sa? euro ikin. Ore. Milion Ta? euro i shpejt po. Po 1 milion euro, 1 milion euro i kanë hedhur. Ore. A, 1 milion euro. A, shu po. Fiton Klevis. Ato ikin e vlla. Ikin. La gazino. Jo, kafe, jo, në- X Napoli, 5-7. Byrek, në kështu. 5-7. Çfarë bëj? Jo në një shishe birr, jo në një shishe vaj, jo riz. Po kështu ikin ato, jo ndaj drita në gjë në kështu, mos ja fut kote Tego. Po, ke të drejtë, profe. Jo do haja ai, o shok, mos i qiropt. Ke të E bëj di kështu ky, o Loni. Çfarë thoj ti? Ke të drejtë. Po 1 milion euro për 5 vjet. 200.000 euro në vit. Mos ja fusni kot tani. La gazinoja, po fiksa, valla, çfarë po thotë? 5-7. Sa i bie? 16-17 euro në muaj ti bie. Nejse, po, unë nuk jam të shumë që të shajnë TikTok. Po ka dhe shpenzime, normal tash. S'ka ndonjë gjë të keqe, fiton. Normal. Është jeta e vështirë çon. Po normale, ore vlla, po tani ka kosto të jetosh në Shqipëri, o vlla. Ore, seriozisht e keni ju. Për një jetë normale në Shqipëri duhet të kesh të paktën 25.000 euro në muaj. Jo 17.000, mos ja fusni kot tani. Ne kemi jetuar, e dim shumë mirë. Jo, o, ti profe, ai më dëgjon. Unë e kisha rrogën 24 e 500. Ai TikTokun, ai Po 500 TikTokun e euro ka s'më marrë. ditë, pastaj edhe i ka. Do ngeci me ndonjë und lesh tu në TikTok. 500 euro nuk ditë, Do valla. thot vllai, do ngeli me ndonjë und lesh tuja që nuk di na do vej da fusim bagazh, se i di këto sharjet kështu ai, se na ekrani këtu të shajnë gjithë ari. Këtu na ekrani, këtu të shajnë gjithë. Jo, këtu të shajnë, ata e ke drejt. Na Na ka ekrani sharë, të edhe shajnë po. gjithë mëngjes drejt darkë. Po tu të shajnë, kuptojnë që po sharjet te ke kanë dhe drejt. pasoja. Kanë dhe pasoja këto sharjet. Po do qelloj me ndonjë und lesh, nuk ja uroj. Nuk ja uroj se mund të keq janë dhe i pirë tani, e nesër thot ai të kërkoj falje thot ai. Se kështu jam mësuar ta, të kërkoj falje thot ai. Po, po. Po ti tego e ngacmove sa erdhi ata, jo Unë po. si thash kështu, gjë, jo, unë si thash gjë. Nuk është herë e parë që u futa e pyet do balë. Mos Klevisin ti Tego? E vlla? Mos keni natë vjetër me Klevisin apo jo? I natë una, po të shneu një natë Klevisin, unë shikoj lokalin tim këtu e shikoj terezin time. Jo Klevisin pas edhe njëri. Çneu një natë Klevisin e bërë. Po do qëlloj me ndonjë unë lesh ai, me ndonjërin do kapet ai dhe nuk di. Po mirë Tego, se ani një gjë nuk një gjë nuk kuptova me ty. Ti i the ik puno. Tani ai TikTokun e ka punë vëlla. Pse i thua ik puno ti? Po profe, po bëni muhabet në mënyra se si po sillesh ai dhe unë i thash, ik e dil puno, thash unë çaj kërkon, thash unë ai thua kemi tjetrit aty. Nëse se nuk dua t'i përsëris kasetën prapë me para. Fiton ai shaku s'ka gjë. Shumë shumë falim faleminderit. S'ka gjë. Unë nuk jam çun që unë të shaj. Po bale. Ara do çka. Qysh të kam? Qa s'kuptove ti me Tegon e profesor, se po jepje me, se prandaj erdha, no? Tego e, tregu ku jeti. Ara do çka, çka bën? Ka vlla shko karit, i s'ma be live-in atë ditë mëre, po, po të fola ka po, që po, të familjes njerë erdhi live-i, vlla tapa. Ore Buçi, Për këtë fjalë. dëgjoj një sekondë vëlla. Do të dalim vetëm prit pak. Më fal, Tego, ku rri ti tani vëlla? Ku je tani? Që, si ku jam? Në çfarë shteti? Këtu më rishë, vlla. Babale ti ku je vëlla? Ku do që të jem, jam burg vëlla. Jam jashtë shtetit. Tani, tani, Buçi, edhe unë jam matanë oqeanit, mos i jep zë muhabetit Klevisit vëlla se ti je në Shqipëri, ty vjen të kapaj. Muare? Mos i jep zë vëlla, ç'të duhet ty? Ja se po, gjë se po shifja zojt, po shifja zojt, prandaj. Da, jo, dakord. Në rregull, ty të kapaj vëlla se je në Shqipëri. Mos i jep zë, ç'të duhet ty ky muhabet e Buçi, pse futesh të thellat, kam vëllare. Po profe, po dal një herë vlla. O abale ika. O, o, Ika valla si deri, pa erdhi pa buçi do ikësh ti? jo, ika se Po filloi tjere ata kurve se e ke bërë dy tre herë ti the ka mirë e jere, mos po bëj Jo, më jo, kështu. filloi ai Klevisi i Vlorës, po më shante na familje kot pa pikë lidhje. Ah, jo, na familja ashtu s'të shaj, po, s'ka li, unë mirë të rafti. Ai çau që parë tani tani iku. Jo, na familja ato, jo, jo, ashtu, Sa të ri me në live, të ri kot në live. ashtu. Jo, re, jo, duhet vi Klevisi ta serroni muhabetin. Qa, qa të serosh me atë, bro? Unë as e shava as gjë për gjë. Po mirë, do vi ai, do të kërkoj falje se të Jo, shoh. Kardelina, valla, Kardelina. Ja na kshu ajo për 5 minuta e ka. Ka u zutere teko se se di Po si vllai. bëra gjë apo bush prata zot, po bënim shakara këtu qysh bëjnë shakara njëra, tjetër filloi, bëf shakara. Shaka, shaka. Dëgjoj valla, ne shoku keq kuptojnë ju. Hiq ato karat që kishe, be shaka, jo shakara. Shaka. E, të dhe për dy fjalë, për dy fjalë të keni ngecur ju. Mos harroni bëni like dhe subscribe. O babale, qysh të kam valla. Ora zan. Qa be? Urdra, po ku je më urdra nga humbi. Po Pyetën nga Kishim muhabetin më tjetër, o djali. Më gacmove vet, vlla, vet e kruajte. Ore dale një sekond. Se unë s'desha të vej aty. Ty të Ty ngacmojnë gacmojnë të mëngjes tjerët drejt dhe darkë, më edhe qa nuk shku aty. thonë? Ty qa nuk të thonë mëngjes drejt darkë? Qa më thonë? më? U kape me mua kot skoti, që pse po bëja mu shaka. Qa shaka i po bëje ti, o vlla? Ore pyete Po i babalen. do ta kam futesh thënë i dhe vlla tjetër. se po futem. Ore se pyete futem- babalen ta kam. Futem me thënë këta, herë po tjetë tjetër. për ty. Po dhe dhe herë tjetër ta ta kam thënë. Pyete babalen. Po këto kote e fundit ke marrë shumë vrull. Por e, unë të them për të mirën tënde, hap syt për zot, të do ngec Ore me do rish, do rish, do rish me mua apo jo? Do ri me mua mos u ngacmon se biem Nuk qafa. ri me ty. Life, jo. Nuk Po iko vazhdo, ik. Po do dal, Shoh, do ne- dal se pa si profi dhe kam respekt dhe për babën. Ik, ja futi Dale, Po do po dale. fute do të Ti u me Ora mua. valla, ta çfarë flas, unë jam jam vdek për gjumë robt. Qa të futem me atë në live? Po profi i ka. Ik vlla ty. Fusi spiza njerëzit edhe merr para super xhiro ti. Ço piço Klevis? Ik se na caroj e urë. Po ta zë gjumë vërtet. Ço do ço do piço Klevis? Një bidon me ujë. Ço piço për kokë të plakës. Paguaj çik lekët para se do ta mbyllim lokalin pas. Po lokalin hapur e ke. Po vlla, paguaj lekët. Ti iki unë e rriti kur dush ik pasaj. Rriti tavolina për jashtë. Po, ja ku i ke lekët. Jepja çik lekët. Sa lekë bën bidoni me ujë? Po bëja. 1200 lekë. Ore vlla. pse bën tego, mo pse iku tego valla? Hajde këtu e tego. Tego. Paguaj do të rrojmë turrin. Ere tego më na bëhet marrin Apelojnë, privat që të apelojnë, vishe, vlla. po Qa gjy ke njerëz ti? në kodë, vlla, apelojnë po gjy njerëz në kodë, vlla. Qa lojë ta, po. A be lënë për njerëzit kot. Po mirë tani, au, të tha më fal, i the më fal, unë. Po edhe s'kam gjë vlla kaq, ai punë e ti unë. Mirë tani, rrin çik më Po jo, më valla, i pse na qetë. ngacmon, unë s'të biem qafë. Ore çfarë kush ke? po të Unë s'biem qafë ti më më vjedhesh mua ti valla. ngacmon? Ore, po ri për profin dhe dhe për dhe për babalin. Kush po të ngacmon? Po mirë rri, o te gë tani mos. Ore ti po më ngacmoj i çfarë mua. valla. Ti po më ngacmoj valla, erdhe bym bym Kush të bym. ngacmoi? sa Po, tash, bëtë po, sa ka, Ti vazhdove bym bym bym. Kush të Ç'ke me mua? ngacmoi? Ka më i bosh në Ti një nuk di të pranosh as shakara as gjë për gjë. Po iko ça shaka e bëre ti Fiton se si ti, shaka. Okej, fiton ti tani. Po ik. Hape, se hape. Ah, lesh lesh. Me çaj Mirë ke? tani, ore, këto gjëra do merren me qetësi, jo direkte me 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 spat madhe jo. Po jo, ore, se unë si thash gjë as e prek as familje as gjë për gjë, sa e di shumë mirë që unë nuk shaj. Nuk jam çun. Është me dënim, Tego është me dënim loja. Jo, me dënime nuk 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 los. ti, valla. Nuk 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 nuk. Po nuk los e valla. Me dënime. Ti çfarë s'los ti, çka ke ti? Po Ti s'los çfarë i se bëhet s'kam dënimet pa lek? Po nuk los e ti profe tani të kam valla. BB-ja. Unë s'kam njëri qa kot. O gjata. Me çaj kemi nuk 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 nuk. Jan, jam unë tani të them unë ti flas lojës erë tresh apo erë erë dyshe një herën tjetër. O, Tego nuk nuk o valla. Ese, ese, këto gjëra zgjidhen me qetësi, jo, nuk është puna Zgjidhen për me të qetësi, marrë jo. njëri Bën tjetrin. shaka, bën shaka. Tani familja ime tani të preke tu tani se unë si bera gjë, të bënte shaka me mua të më ngacmon se më ka ngacmuar. Dhe e kam përmendur Ore shaka. vlla, ça do ti me mua që më futesh të më kërkosh llogari mua ti ça bëj unë në jetën time? O, Ç'kush je lere ti? këtë muhabet, lere këtë muhabet, po ik tani, lere. Se Po nuk- lere nuk këtë merresh muhabet ose ik, vesh. Nuk loza. merresh vesh. Me ty nuk merresh, është e Ça merresh pamundur. vesh, ha piçka vet, ha Është bufa e vet. pamundur, po ik tani, lere. Ti kështu e ke me të gjitha, do iki do iki. Unë- Vuhet në vend. Unë me Po kështu je ti, ngacmon të gjitha, ha Jo, piçka vet, ha jo bufa jo e vogël, vet ty. Unë shikoj punët e mia, s'ngacmoj njeriu. Çka ka djali, do pjeth djali? Ë? Çka ka çuni ore? Lere vari leshtë. I ka marrë keq, do merrem me këtë. Mirë lyri atë. Ore do rish mirë po të thënë dhe njerëve, djali. Ri mirë, ri, ri e beu djali mirë beu. Po si bën më. Po ere beu djali mirë, po ç'të intereson ty pse luaj ju mjekër më vëlla? Ç'të intereson ty? Po se ke luen mjek, e luen mjekun e teko? Po, E ka lyrë, nuk e shkon ti që ka po lyrë. çka ka këtu? Çka ka këtu? Po vetlla ti, vetlla ti heq? Jo. Jo. Unë nuk e rruaj kokën si puna jote për 100 euro për 50 euro, djali. Mos të ngacmoj unë tani. Mos të filloj tani. Qa the, qa the? Nuk e Edhe rruaj një, qa the? kokën. Nuk e rruaj kokën si puna jote për 50 euro për 200 euro. Po më do Prandaj mos rroçka, toj unë mjekra, kam thënë, mos më toj do mjekra. rroçka. Mos toj mjekra. Më do koke karit. Edhe Kena mua i problem do ti djali. karit, kam lek me thas, me Ah, sakule. ta fut Se s'më shakari. mban pas njeri. E, po çam çam kari mi e bën bën politik. E po çfarë do? Je jam futur për qefu. Shte unë të lë. Ju lë. fluturon ti. Mos më ngacmo. E, Ti ke lyer buzët do. Ke dalë si piçk. Ore mos më ngacmo po. them. Ue, ja. Ti ke lyer buzët do djali. Djali, unë nuk jam për 50 euro djali, për 100 euro të hiq vetëm. Unë për lek jam këtu, se s'jam për lek jam futur këtu. E po je për lek jemi 20 bira, 18 i pi, 2 pi, unë nuk Ka jemi lyer me njësoj. buzë kuq. Për lek jam futur këtu, se s'jam futur për Po të. Klevis, i ka lyer me buzë kuq. Kë? Bythën, po buzë po, tani. Ture ka parë publiku e ditën e parë. Po ç'to duhet ty ç'a bëj unë vëlla? Unë jam te lokali im te shtëpia ime. Ç'to duhet? Po i qa duash o? Ah, bravo. Da, jo. E ke vetë veten këtu. Argumenta i thot këtë. Jesh na gjetje. Hosh na i ku babali, hajde këture bale. Jo, ore, ky të ngacmoj, o mos ta ngacmoj kë. Se vet po fillon, o mos ta ngacmoj. Ky ngacmohet me të gjithë tu mu çua mua. O miro ti ku lekët e kshu e i punohet, ti si the një gjë dhe ti mruar. Pa i ka bërë me Lera mua se shakara hap më dy gjithë drejt vetë dark. tjetër, pastaj. Shakara me mua më gjithë drejt dark. Mund të më thoshte ndonjë përgjigje tjetër, po jo. Familja e tu mund ta di unë unë bëj kështu. Po se të kemi parë këtu, por më na bëj si. Po qa, ore? Po çuna. Ore, se qa bëj me babalin shakara, se keni marrë zemër kështu ju ore. Ta thash ndonjëherë, nuk jam unë ndonjë qa mund mendosh tjeri. Ja Klevis, çfarë mendon ti se është pjellë? Të Po si ble, telefona. me flori, o, e, me flori të ble. Me flori të ble unë. Ti puna jote, Blen ti mua me Flori. i kam pas punëtor pika që i thosha dilte 18 me këtë telefonin, dilte gjyshi se po vjen kinezi. E, po i pa edukat, po i pa edukat. Të Dhe ble me flori, piçke, do blesh Me po me flori. flori, piçke muti. të ble, me flori ja. I bore, toni ka i mu. Si puna jote, I unë bore, çap Qa çap. dilte Fllafta. 18, dilte 2 se O, po fllaf vjen kinez. shkuar. Po Do kleni blesh ti djali. mua me flori, për i E, ka mos i i shikoj mu. njerëzit shumë TikTok, të ble vetëm kjo. Kush e Po, di sa i sa ke- kushton, të ble me flori, të ble. E të shes prapë. E të shes. Edhe të shes. Të ble të shes. Po, çka ka djali valla? E, çka ka djali? Ka i kokë. Po qa e ke atë, Flori e ke atë, ore? Valla jo. Djali tani të E, gjuaj go, dy e, go, aviona. po, çka në kokë ti vazhdon Të akoma. qete kokën zero. Të gjuaj dy aviona tani qete kokën zero. Hajde idi dy avion, hajde. Qete kokën zero. Po stiolla po kam qenë djali Hajde, më i hajde idi mirë. dy avion, hajde. Qete kokën zero. Hajde, ose ti shike, ti, Qete, ti nuk, ti e fut për qenë, me, me demek si thua ti janë fut për qenë. Me lek, me flori. Si puna jote ka Te pas va do çik fam djali, do çik fam. Po qa djali. fame, fame, fam. Unë kam Po, 50 fam, vjet djali, në ore. gjithë. Qa fame? Do fam djali. Fam. Iku ky. Beu, më gjë më ashtu, beu djali. Do i ke dik interneti aty. Se nuk janë njerëzit siç mund të mendosh ti, njëri pa njëri. Mirë, tani Te, po po, që na çave kari, tani po të duroj kështu boll. Ri mirë, Stop. Sa aviona i jethe teko që të qete zero? dy aviona. Hapi lojën. O Miça, o Dimitri. Mi iku çik interneti po dashi. Me çfarë e kemi? Me çaj kemi, ha? Hmm. Me çaj kemi bra. Me çfarë e kemi? Me kë do bëjmë unë valla? Klevisi do bej si majmun 20 herë për jashtë, kurse unë do shikoj lojën tuaj. Ma angsh kari ti. Edhe Çfarë ti pas, jeri? edhe ti tek do bëse majmun. Nuk ta keqen, sa mirë ta bëj. Tani si do e bëjmë? Kush do bëj si majmun? Klevisi do Të bej dy, si ne të dy, majmun ne të dy. 20 Ne të dy, herë do të i dy. bëj temës, Ne të dy, të dy. Edhe? Do bëse majmun pra. Do bëj si majmun kush? Klevisi do heqi vetëm. E, mos më provoko. Dëgjon djali? Një urë do tego do bëni si majmun të dy. Hajde, hapi lojën. Do bësh si majmun. Dëgjon apo jo, ore, se pastaj bësh si thua, majmun. Hare, më ore Klevis, hapësh lojën edhe apo ti ki fare, Ore, do do hapësh të thjesht. Kam lojën. neva drejt merrem tash unë jo po ky jo po ai. Hape lojën valla. Hape duj më shok. Iku, valla, kur ti jeni, kur ti jeni të dy se se fus më këtë. Byth palari, piçkën e më djalë. Ma ma Do bëj si majmun dhe ai, hape lojën. Ore Klevis, po hajde do bëjmë dy tre lojra. Po i ka të duroj këtë mjekër lërë, i dire, byth qirë, kurë, legend. Ri mirë Po qa ta shumë thonë kari dhe mua. njëri. Ri mirë Po ta ta shkull atë thonë mjekër kështu, piçkë e mutit. Ri mirë thash dhe njëherë. Ri Ri Po, mirë. fund, në të- ta futa me çokën në kokë. E di, e di unë kështu kështu kështu. Ta e ka shiva i bën miu. gjithë, E di. e Mos di, duroj fiton ty unë. ti, Fiton ti. Ta acaron, shko qa qëndrimi i bënë, shko. Po kam lekun, e kam kam paran, s'ma ndjen kari. Po plasi roçka mos e Po ke çfarë ti do le. po, kam paran. Po plasi kari mos e ke ti le. Ti puna jote thash njëri ka pasë punëtor pika. Më plasi kari mos e ke ti le, valla. I jam na 4500 franga muaj për muaj, ngrënie, pirje, fjeti. Çfarë? Qa? Ke lek? Ku e? Po, Ti jam ke sa. lek? Imagjinoje, imagjinoje të la dhe Oriana, e kupton ti apo? Të la dhe Oriana, vëndri kari. Këtu e goditi Klevisin dhe në brez. ishte Po, sa lart goditje jeti? të pau. Tego, hajde këtu. More e goditi na këmbi. Ore Të la dhe Tego, si... Oriana, qia e jetën, po kur vajti e puthi atje. Skena filmi, valla. Oriana. Kush është? E zgjatën skenën, jo, si isha unë, jo, pe, jo, të Edhe, edhe, edhe me Orianën. U zgjat edhe skenën, Tego. valla. U bën nami nam, puthi Edhe tegua Tego. Orianën, qia e jetën. A çfarë ti? Valla do hapësh në lojë Klevis apo tikim. Bëjnë që follow që në gjithë. Hape lojnë. Si do bëjmë jo babale? Ne dy ta dy edhe. Hape lojnë. Me qa e kemi? Si majmun pra. Si majmun. Po si, unë jam me babalën. Jo, re, ne të dy, ju të dy, vëlla. Ne do gjuajmë, ju Qa, do bëni. ne të dy, jeni më të fortë në arrini, ashtu. Po vlla, Unë ti na s'kam ke një tash. rrahur mua babalen dhe ndonjë tjetër. Jemi bërë 3 me 1. Do të bëni ju të tre. Po mirë, a bëjmë ne të tre ti vetëm. Se ai si flet lojës, valla. Nuk kena Po njeri mirë, jo çfarë do profesor. bëj? Do risi kluf të bëj dënime? Na e dini që nuk i flas lojës. Hajde Po, do provoj flas lojën e parë. Po si foli, bëu vetëm. E, valla. Hajde. Lena i dënim të butë, se lojë e parë. është. Okej. Daj, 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 me qa e, qa është dënimi, vëlla? Qa dënimi ti japim? Si ka loja pas fare. vëlla. Futuni çik loja çuna goca. Ti ka posh. Si veta, futuni çik loja, futuni çik loja. Okej. Er dysh, er dysh, er dysh. Me qa shkova kollitja, vëlla? Dysh, futuni Me çik balen. Me balen, ha. Çuna te gift. Futuni çik loja. Qa e Farin vëlla? pjell. Ka një orë e thoni jo dhe Paris. 5 minutes later ose la. Futuni çik loja, çuna goca. Psikolog atë para. Më një çik lajë gjithë, një të Ja, gjithë. Tani do hapet të Të thoni mirë këtu ku jam. E me tre pishe, jeni 1400 veta, ju lutë zotit. Doroj këtë gjënë ta bëj këtu live. Çik loja. Bëni like e gjithë, like e gjithë, like e gjithë, like e like e Tap, like e. tap të gjithë. Wo, Ore me qa është dënimi, o vëlla, se s'morëm vesh. o. Ore po ta tha njëherë profesori se na hoqe trurin e burr. Po ke pesa. Like, çuna, like. 40 pikë, Ta vendosin. Di unë tani. Futuni çik loja, o të çuna goca. 40 pikë djema, dorezë. Faleminderit gjithë. O çuna 40 pikë, 40 pikë. Po pse do Dorezë, tani? wo, vëlla, s'e kuptoj. djema. Futuni çik loja, o çuna goca. Po pse o dhënë dorezën para koje ata? Futuni çik Gjata. loja. Si po ju duket si video? Bëni bëni like e gjithë. E për herë dy, herë dy, herë dy, faleminderit. Herë dy, herë dy. Dorezë, çuna, dorezë, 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 Po qa është kjo? dorezë, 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 Miza, dorezë, qa është dorezë, kjo? dorezë, Paris. dorezë. Të një dorezë djema se na iku. Futuni çik O, loja, o Petro. çuna goca, futuni çik loja. Çuna ecim ti për dy, ecim pak për dy, për dy, për dy, Po për dy, di unë futemi qa pak është ne kjo, për dy. vëlla. Shumë Futemi faleminderit. për dy, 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 vëlla. Ore nuk po lexoj komente se mua që trurin po foli lojës, o vlla. Futemi çik loj për dy, o shoku. Ore mos lexo më Gjithë për komente. dy, gjithë për dy, gjithë për dy, o Denzi. Për dy, për dy, Futemi gjithë për dy, gjithë për dy loj, gjithë për dy, gjithë për dy, çuna goca, çuna goca, çuna goca, goca, goca. Futuni çik O loja. Petro, ecim pak për dy në loj, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, futemi loj për dy. Dajo. Krena, Fut mos më lër o miku. im. krena, faleminderit. Futuni çik loja, o çuna goca. Krena Futuni çik loja, o çuna 055. Jo s'na gjeti, Ujtë zotin gjithë me tre pikë, çuna. Futuni çik loja, o çuna goca. O miku im, futuni Ori. çik. Babale, a ke doreza? Kisha zemër. Po. Bëni like e gjithë, like, like, like. Shumë faleminderit për këto lulet e dhuratat e se nuk po shikoj me nas. Like e gjithë, like, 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 like. Shkepe njëri në fund. Po ça? Ka na njëri na i dorezën. Po e marr vesh. La Futuni çik doreza. loja, o çuna goca. Futuni çik loja. Kush ka dorezë? A vëlla? doreza dhe wo, djema. Dorezë. Ora ka më i dorezë. vëlla. Një my brother se di fare ku është vëlla. Love you Musa. Dorezë. Futuni çik loja, o çuna goca. Çuna fotoni pa. Nga i doreza, vëlla, çka se La do të doreza. Po ça E është? tan dorezën vetë. O Berati, hidhe zemra, po. Futuni çik loja, o çuna goca. Futuni çik loja, mos dali fundit. aty. Futuni çik loja. Jare, ja, nuk është shumë. Ka dorezë ande në aty. Po nuk e di atë Ta, për si këtë, nuk se mos ka. ka ndonjëri ndonjë dorezë, o çuna goca. Do i Ka na iri na i dorezë të la mo. Futuni çik Kemi loja, o ose nuk çuna kemi goca. dorezë. Futuni çik Se po loja. na gjitha afrojnë, çuna ka na iri na i goca, dorezë, futuni çuna çik loja. goca. O miku im. O Selvete, o çuna dhe goca. O çuna goca. Rini mirë me komente jo, shejtan. A, e morë. Bëni çik like të gjithë, o Alban. çuna e. Nuk keni bras like të gjithë. Vjeni ekranin të gjithë. Dorezë, dorezë, dorezë. Vjeni ekranin të tre herë Po gjithë. qa është e vlla se u Të fiksova. gjithë like, Po qa edhe është, like s'keni bërë. Bëni çik like të gjithë. Futuni çik loja o çuna goca, keni kujdes fundi, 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 fundi. Bëni like të gjithë. Kush an, kush ofendon, do Po, marrë po. në blok. U biondo, ku je zemra? Like çuna, like, like, Futuni like. çik loja o çuna goca, mos dali. Dorezën, o, kush e ka dorezën? Hidhe Kush një ka dorezë. ndonjë Dorezën hidhe 3 sekondat e fundit o Berati. Ore se na ikën me O dorezën. çuna, Dorezën, fotoni të o, gjithë dhe- dorezë, të gjithë Shkepi, o, çuna, goca, shkepi, dorezë, Futemi çik dorezë, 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 dorezë. Ecim pak dorezë, çuna goca, çuna goca, futemi çik gjithë dorezë, gjithë dorezë, gjithë dorezë, gjithë dorezë, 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 Çuna dorezë, goca, goca, Antonio. Futemi çik dorezë, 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 gjithë dorezë, gjithë dorezë, o ka spiq. Dorezë, o çuna, dorezë, Çuna dorezë, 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 5 sekonda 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 dorezë. U kelmem. Dorezë, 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 dorezë. Stop, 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 stop. Stop, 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 pikë, o vëlla. Bingo. Antonio, po sa herë ta hodhe dorezën e burrëve. Ja të fundit se ka kap. U Alban. Tani u qa të marr tani. Tash ti do marrë baletën e Blenis balen, hap lojën tjetër. Me tre pishe flago që like e Se po, ka la kap, tre po, pishe po, asnjë la ku ka kap doreza. La, shpërndarje like-it po. Kemi një balen ty Tego, një balen ty Klevis. Jo, unë nuk e di. valla. Ore hap lojën o shok, Hap lojën o shok. Po ja, Arri karin. Për një like e cik, like e cik, like. Po tani me çaj kemi Amarido. profesor? Ne kemi Një dënim o profesor se kam du të Tani shiko, me çaj kemi? Amarido, a ke dorë Do bësh 20 herë si ka posh, o shok. Po si ka poshtë, po ku di unë se bi si ka poshtë? Edhe ti dhe Tegua, fillon S'ka Tegua gjë i Alban, pari një ti i minutë se dyti. Amari karin, marrë mbren tjetër. Futuni çik lojë çmë. 20 herë si ka poshtë, çfarë është kollitja? Hi edhe kollitja? 25 sekonda të fundit apo se hodhi herët. Çfarë është kollitja, profesor? Dorez për 3, Jo, për ka- 3 ka- dorez, ka- për ka- 3 ka- dorez, për 3 dorez. Valen, Çuna, e ke futuni prapë. çik dorez, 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 çuna këto, çuna këto, gjithë dorez, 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 gjithë dorez. Futemi dorez, çuna këto, çuna këto, tek 23, tek 23, tek 23. Po gel mend. Ti bar për 3. King, Sekunda, ti bar për 3, ti bar për 3. çuna dhe Tek 23, tek 23, çuna këto, çuna këto, çuna këto, çuna këto, çuna këto. Ja skapi, edhe edhe pikët çfarë kanë ardhur me vonesë. Jo që skapi është pjesa. Amarido, hidhe çik dorezën një 25 sekonda të fundit. E hodhi çfarë për atë më shumë herët, prandaj iku la, iku la pak Fut çik në lojë aman, mos më lër aman. Po, nuk e Klevis mend. foli lojë se Klevis, foli lojë se Klevis. Po çfarë? Po do të gjithë Amarido, lojë, çuna, mëngjes. bëni like një herë, like, like. Po i funda, no, like, like, like. Çuna, edhe ti 3 piksa, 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 3 piksa. Like, share, follow, repost edhe story. Jepini zjarr. Wordi, o çuna. E, Denisa. ka, e, 400 pikë na duhet për të herë dyshit, keq është herë 3. 400 400 pikë, 400 pikë, Olions, 400 pikë. çuna 300 pikë, 300 pikë, 300 pikë njëri, 300 pikë, 300 pikë. 400 pikë, 400 pikë herë dyshit. Herë 3. 250 pikë 400 njëri. pikë se kanë dorës prapa mbi ata. Mario. 400 pikë! Shumë faleminderit të gjithë. 50 pikë, 50 pikë njëri, 50 pikë. Të gjithë në lojë Ah, çuna. da, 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 mos e li. Vëdëj. Lojë çuna gota. 50 pikë njëri, 50 pikë, 50 pikë, 50 pikë, 50 pikë, 50 pikë. Çuna, çuna goza, çuna goza, Alban. Futuni çik lojë gjithë më valla. Futuni çik lojë. Aris. Prit hapet e dyshi, Aris. Prit edhe në dysh zaman. Bravo, e, ce, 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 Kemi në të marrë të treqi dhe e mira bashkë. Futuni çik lojë më valla. Po futu, valla, futu, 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 futu. O Soni. Edhe çik, valla, edhe, edhe, ore, edhe 100 pikë duhen, valla. Futuni çik lojë o çuna goca. Futu, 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 futu. Sa lini 300 boshtë, ta valla. Ta kapim një 300 se ka doreza ta ndje. Lojë o çuna goca, o çuna goca, mos ta humbim këtë lojë. Ka fshin A ke, balene a prapë. ke dorez ti Leon Girt? Edhe çiku, edhe çik se ikën Nëse ke sekonda. ndonjë- Gjithë like, çuna, bëni like. Qofse ke like, hero tani like, për dyzet like, e ngrit, po s'ke like, lërë. Bravo, like, o çuna goca, futuni çik lojë. Ue, Igor, se ka Po. për dota. Like. Le ta hedhë kjo në Girt, hidhe. Atë Amari do hedhë në fund. Futuni çik. Ue, për Hidhe, pak, një për sa. sotin. O, Po ke ti Amari në Dorez, fund. o vëllai. çuna, fotoni të Hidhe gjithë njëri apo dorez. dorezë Çuna, për 2 për 5, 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 2 për 5, 2 për 5, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. O i gëlqe. O vras Ue, ky. futu dorez tani se kemi herë dyshin, O kemi herë gel, o dyshin. Flori. Ta ta kanë herë dyshin dhe herë treshin dhe Futuni çik lojë o O çuna. Alban, Ronaldo. Shna ngulën valla. E, çna ngulën, po kështu është kjo punë. Faleminderit o. O Ronaldo. Ti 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 shtof zoti o. Futuni Çan çik kur nëse kish më organizimin e parë valla. Ore, i njëri dhe doreza se na la çu ta fare. Futuni çik lojë. I hash. O Ronaldo në ne motër për kokën e plakës. O gel mend. La O vras dyq. Filloni, filloni kiki kiun. E ore, ke ke Futuni ke çik ke. lojë o O çuna. Alban. Yes, yes. Unë as se kapëm dot atë. Ronaldo, Krasniq. Fillo kiki kiun o shok. A ta hedhim dorezën në fund apo ç'a duam varikari? Jo, Ue, ç'a kur vi doreza mos i Mos ta merr lojën, o shok. Se na bllokoni doreza. Para laçi. Futuni çik lojë o çuna. Mos ta marrin lojën, pa Tani mirë më e thanë këti. mo këtu. valla. Kush do marri lojën? Po ku i dihet? Ore, kur i di doreza mos i di lulje, valla, se na bllokon Po doreza. çuna, do i di dorez, po kaluan Prandaj s'po vini gjithë doreza. Kush ka dorez o baba, le ta hedhin nëse ata kalojnë 10000 pikë. vlla. Okej. O Klevis foli lojë se se Mos e hidh një Çfarë aty të bëj? Amarido. Atë Mbaje dorën aty gati. Mbaje gati. Çfarë të bëj? valla? Tani e Kur them unë shtype, shtype në në motër, vodaja blet. Mos ta marrin Çfarë ti bëj mos ke ja iku dhe doreza Ronaldo. po. Respekte për çuna. Erdhi reja më duket. S'ka gjë, jo, se ikën kjo, se tre, e ka- e kanë hedh 15 sekonda para. Kemi Po ko, reja për çfarë është reja valla? Po ata janë se Po ka. di s'po marr vesh është. kemi ko, çuna, prisni. 15 sekonda të fundit. Qa, ka qenë ai në Luan, ai Rini, që? rehat. Ma jo të vina i Luan ai çfarë bën. Tronditje e vendit. Po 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 po. Po, Po, po vina i Luan djali. Po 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 po. Ikën loja na duhesh. Anyway, çuna burra goca gra në fund të 100 pikë, 200 pikë vetëm kalojmë çik. Do jetë adrenalin. Po jo, qa do llogarisë se po 109, je mirë. Ma ju e vini Luan tani çfarë bën. Po, tallesh ti. B, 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 hidhi ujë. Hidhi ujë. Hajde, këndo të qenë, së ka Ju rujt Zoti të gjithëve, faleminderit. Një minutë. Faleminderit gjithëve çuna goca, shumë faleminderit gjithëve për tre kisha. O Krasniq, Ronaldo, o Klemen, o Hajde, Alben. çuna. Po çuna. I keni dhënë ujë balenës, nën e motër për kokë të plakës. Ronaldo, Ronaldo ke marrë U Kelmend, Alban, Krasniq. Soj puna te detit mo e thoj. Qa thënë ju alli, bëni like dhe faleminderit se ju ato e keni prit punë fare. Do rrini në punë ose Na keni bëni çik hall? flow like këtu te ky akanti. Këtë kam like thaj. Bëni çik flow të gjithë. Çuna burra goca gra. Ju rujt Zoti. Po. Bëni çik like, o çuna. Bëni çik flow çaj jeni ku bëni çik fjes like te TikTok. Bëni çik follow Bëni like. follow kush e ka mundësinë të gjithë. Apo e pëlqen Sevilla deri në këtë momente? Balenës, nën e motër për kokë të plakës. E, vlla, ta bëjmë dënimin apo jo? U Kelmend. Ora, akoma ti? U Krasniq, tu i zoti, Kelmend. Ore, vazhdoni. U Bledje. Mos si ta bëj unë? Ronaldo. Kaposh. Tu i zoti, Ti e Alban. vetë të kaposh. Tu i zoti aty, Krasniq, I, i, Kelmend, po, pse Ronaldo, o, po, Alban, po, çuna ju zoti po, Po gjithë. demonstroj çik e vlla se s'di e vlla. Po s'dihet çfarë të gënjej kodu në profe. Mirë, hajde Hajde, demonstroj hajde, blezi çik ka si post, hidhet lare, balena, s'di, si s'di. hidhet balen. Ore, vazhdoni bëni dënimin, ore. Ka poshi sa herë, o o, o Klevis. Follow Albani, çuna. 20 herë, goca gra, i bëni follow 20 Albani. herë si ka posh. Se nuk e dëgjova se mo që trurin e. Ki ki ki. Edhe 20 herë si ka posh. S'ka gjë, djali. ka. Një lojë na morën të lojë morën të s'ke gjë. Fort, fort. Ki ki ki. Kështu. Ki ki ki. Lidhi mendën se kokën grurjesh. Qa, po shko djali. Bëni si follow Albani, çuna. Albani follow. Fort, fort, ki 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 fort. E numëroj çik e vlla. Po. Ki ki ki. Ara më na çaj kari më bëj dënimin tamam, mos shoh, do lush apo jo? Po si ta bëj, valla, jam jam kështu të ti ta bëj. Po bërtit fort valla. Po ti ki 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 e kokën luti e vlla. Ngrije kokën, ti, se na çmend. Ngrije kokën si Klevis, jo shok. Ngrije kokën që të shikohesh, të dukesh. Okej. Ki ki ki. Ki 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 ki. Ki ki ki. Klevisi. Hiqi duart, Ki besi ki ki Klevisi. ki. Ki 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 ki. Ja, rob na ngjan vetja si si ka pokër. Ki ki E vazhdoni. Ki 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 ki. Ki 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 kuku. ki ki. Ki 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 ki. Ma le të shkoj monda tani do çka ka djali. Ki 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 ki. Tuj, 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 tha, merr, merr, burë. te, Qa dasme do bëjmë ne, kush na merr ne. tuj, tuj. Do thon ti ai që besi ka poshtë. Ki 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 ki. I- Vazhdoni. Ki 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 ki. Vazhdo. Ki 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 ki. Ki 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 ki. Mos bëni meme, çuna. Qa shkoj Vazhdoni. ka poshtë, ha ha. E rasi jemi. Ki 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 ki. Ki La ki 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 ki. Ki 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 ki. Sa u bë profesor? 13. Ki ki ki. 13 sa që Ki ki ki. Ki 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 ki ku. Ki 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 ki. Kiu kiu. Iku dhe telefoni. Vajde, vajde, Qa telefoni me. S'po telefoni tani. U çka komedi ka Ta punë telefoni tani. Me menda, re. S'po qëndron as telefoni. ama. Ki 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 ki. Ora ti mos bëj kështu ti. ja. U lot. Tash doreza, doreza kena marrë, apo. jo? Tani ka marrë doreza. Ki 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 ki. Sa u bë? Faleminderit gjithëve. 19, edhe një të fundit. Kush ka marrë doreza? Ki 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 ki. Se qa kemi? O Alban, ke marrë ti doreza, Po kush jo mori? tjetër, do t'ja bëni 20 herë si gomari. Ne po si gomar. Kush mori Kelmendi, kush mori? Si si gomar. Tere. Po di për atë zot, çat gënjë kot. Ti Ja ka. do ta demonstroj unë, po le ta hapim lojën, ti marrim lojën. Ore Ore po tego, si ta po bëj si si gomar, o vlla. se Mori Do ta Ronaldo. demonstroj unë, po. do ta demonstroj Klevisi. Ti do ndjekësh Klevisin nga mbrapa. A jemi në Klevisi do ja bëj adrenalin si gomar. Okej, Ti do ja hajde. bësh ti kriç. Hape. Po një çik lagje, çik lagje, çik lagje ta marrim. Me çfarë shkollitja? Me çfarë shkollitja? Me balen. Me balen, pra, po, ëh, me balen, e mirë. E po mirë tani ti bje ti rrisin Klevisin dashur. Ronaldo, ti ke dorezë zemra. Ti dorezën ose kur ta bëtë dyshës në fund. Mos e ato në shkotë. Like, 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 like. O, zoti i madh. Të gjithë like, çuna, Ore, like, qa të like, beje? like, like, like. Po çfarë ti Sa më shumë Po like. çat të bëj? Po na lësë, na ikën. Ja dim për çuna Nazaloshja këta. Pse Nazaloshja jere? O zoti i madh, o zot. Seriozisht? Na ikën, o, na Çik lojë, ikën. o çuna goca, futuni çik lojë. Çfarë të bëj unë thotë, kot fare. E di si po flet ti vëlla? Ngre pallatin këtu në keme. Po e di si po flet ti? O, Mario, mirë, sa do, para si, 10 si, si, vjetësh te bira Norga, që ja bën ai Oroje. Me let. S'duket s'gjë është fare. Olci, mos vazhdo. Ngri o zërin, o pe çfarë dalloj. O, o, më hoqe truri. 20 pikë çuna. Veç na çfarë. 20 pikë, o, djema. Po nuk ndaj të gjithë. Ue, për herë të herë të herë, futu një lloj të I keq. ke dhënë një balenë, po për kokë të Po plak. laveri. Futuni të shikloj, o çuna. Po laveri. Për 3 çuna, për 3. Çuna, tre, tre, o, diamant. Tre, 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 tre. Diamando. Futuni të Për 3, o. Çuna, gjithë për tre, gjithë për tre, gjithë për tre, shamarit do. Gjatë, gjatë, futu loj. Për 3 Do ju shkeni mund që ju shkeni me tre pishe, rujt do. Të gjithë për tre, çuna për tre, çuna për tre, çuna për tre, çuna për tre, për tre për pesë, për tre për pesë, për tre për pesë, pesë, Ndorez, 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 o Antonio. Gjithë dore, Ronaldo. Futuni të shikloj, o çuna goca. Filloni ore. Futu loj për herë tre. U Ronaldo. Pika Ronaldo në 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 për kokë të plakës i ka qirën në në gjyshi ka vënë flakën. Futuni të shikloj, o E, çuna goca. filloni Bravo, një djeso. Ka djali, o Antonio. Filloni pak, o Amarit do. Kevin. Po qa të bëj, vlla? Si go marr. Ronaldo, Antonio. Ikën një O, diamant. Si go marr do bësh o vlla, si go marr. Na ra adrenalina fare aty. Unë dhe këtë Ore, lojë. do bësh si gomar, ore. Ha? Edhe këtë Si lojë. go marr, si go marr do bësh. Ore qa thot ky dhe këtë loj thot e Edhe ikën. dhe këtë lojë dhe dolar, o vlla. Se kam punë. Ore, duro ti, mbaro lojrat një herë, pastaj Mbaroj e di unë loja, ku do edhe këtë dalësh. lojë jam, nuk po dal tani. E di unë ku do dalësh, vazhdo los një herë. Dhe do dal pas. O zoti ma. Kush po flet për mua vallai? O, i o i. Kush po flet për mua? Po flet për ty kush? Iku loja qa ari. le. Iku, ciao. Filloni bëni dënimin. Po dale njëra shpresa vdes e fundit. Ku i dihet? Ka niku shumë, ka niku shumë. Nuk më intereson e çuna as mos më përmend një emra njerëzish këtu fare. Zero. S'dua t'ja di fare, zero kush 0 0 0 0 O 0. zoti ma. vlla. Fare. Kush bën që përmend komente çuna, jo tha ky, jo tha ai, është ky, është an ai. Ishin komentet. U janë i blok. S'dua t'ja di fare. Po pa loka, Ku do jenë loja se na iku? Ronaldo, po pa loka, ku zemër. O, filloni çik ë, Shumë faleminderit gjithëve për like-et. filloni çik dënime do. Po ja të mbaroj. Iku më dhënë, 21 pikë. Bëni çik follow çuna, follow, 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 gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow. Bravo çuna dhe goca, respekt. Na ikën, o, ma. Bëni follow ju rujt Zoti të gjithëve. Jo do t'ja bëjnë njëri si gom, gjo, Klevisi e ka si gomar, Teko e ka si kriç. Po si krish, nuk di unë çfarë them, po. po. Si gomar i vogël, o, Teko. Po s'di ta be, profe çat gënjej. Ara se na ke çan karin, do lush apo jo Teko? S'di ta Pa, bëj, ka, do lush apo jo, na ke po, rrët po, karin, po. valla. E dy me lujt tu bëni si lupta na ke çan karin, më ke dhe moralin lart. Do lush apo jo rrët karin? U babale, po nuk di ta be, valla çat. Po çfarë do ta mësoje, para se të futesh tu mësoje si bën gomari. Po si ta rrët karin. mësoje? Plasi ku qovë më duket. vlla. Nuk di si bën gomari, vetëm nxjerrë futë kokë pime të nxjerrë. Pra, hajde. Jo, O, babale. jo, E po se e bën atë ti, po bëj këtë pra, Po kar s'bej ta e çat po. karin pra. O, o babale, do t'ja lëm detyrë shtëpie, Tegua të Çi ja mësojë të bëjë motrën o gomar. valla. Do t'i lëm detyrë I ra, shtëpie, por valla, ti, të mësojë valla. Sa si po doj me gomar. dënime babale, se ju e dini. Jo të e lutem, mirë tani jo po nuk e andej, gjej jo po bën, këtë Tego. justifikime. Si ja motrën pi dhe shok. Është një vrik djali i tesës se çfarë thoi ti. Shumë mirë. Unë thash Tani- që jam për lojrat. U rujt zoti gjithë me tre pishe vlla. Tego, Faleminderit, shiko si do bëj Klevisi, Arreu na i do bësh e ti e vlla, çfarë ke ti ka? Okej, ta bëj Sa ishte? do dal pas. 20. 20. 20. Ja, psa, që nga që ja motrës mbarova Unë gomari. aty e hajde shty natën njëra tjetra po bën, jo po kështu shikon komentet, se plasi ka komentet ti. Se rrët kari njëri për ty e Tego. Budallai i mutit na ka çar karin. Me ato letë i bën çunë dhe na ka çar karin na ka çar. Budallai i mutit. Po çka Lej komente komentet. po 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 shikoj e valla se më që trurin. Bëj dënimet rri, do Vazhdo, rri, rri Klevis. luj aty e shnet. Po dalet vazhdojmë ndryshe. Bani qetësi e vlla, s'do bëj gomari si Klevisi. Klevisi si gomar, s'na u që trurin. Mhm, do bëj gomari si Klevisi. I dhe u. I gati se ka na rri karin e ti për për Qa ka djali? Nuk jam. unë. Oj, oj. Ka ka Vazhdo. djali. Jere Klevis be, të vju mbas ti. I qa lekës po t'ja premës sot ai. Çka Po. thoni? Vazhdo Klevis. Ore do bësh ti e bërë sikur çfarë do bësh ti? Ore po ore be, po nuk di ta bëj çka të gënjej kot o vlla. Po si ja bën krishje me tërmend si ja bën? Me tërmet. Si gomari po me zemër të hollë. Ë, e kuptoj. Po. Domethënë I thot kriq Denis shpërndar. na dil. Po, gjë Denisën, thot Denis na dil Po dil. nuk po Ka thotë. kriq bashkinë. Për kohë të familjes e. Jep se vazhdo, re, Klevis. Mos le Po privati. Su. Po Klevis vazhdo ti që t'ja bëj pasaj te. Ja. Është ata. Po të familjes. Shikoj Tego. Po i gre. Ti psa morën. Djali sot ditë Po bërë. Vera me me të nime unë vëlla. E kam thënë gjithë fillim fare. Vazhdo Tani, Benjamin. fare. Tani të dy në të njëjtën kohë 20 herë. 1 20 herë, 2 3. Po pra Jepi në tek, se s'ka ndonjë gjë të nama burri. O zot na. Po s'di ta pe, ma pale. Vazhdo re Tego. S'di ta pe çfarë. Po po. Vazhdo Tego, vazhdo. Ah, ore të vjen për çfarë nuk di ta pe, jo vëlla. Ore vazhdo jepi, duke qesh duke e bërë, mos e vrit mendjen. Unë e bëra. Ah, Më kujton Ore, më mbajtën mbajtën një xhaxhaj ditë, sa që ditë, ishte ditë, në ditë, pjell, fillonte pulliste kështu. Kjo Kam që dërguar me 300 lirë që vëlla. Ah, ah. Ore të E, ta që drejt. Po s'di çfarë. Të drejt andej. Po nuk di e babale të ka vëlla pse për ditësh e për çfarë them kot. Edhe 5 të fundit ke Tego, bëj edhe 5 herë. Ah, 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 ah. Ika, ika natën. Ika natën. Dale, dale, se kemi lojë tjetër, ku do vesh? Hajde këture, gomar, ku vete? Hello. Te jap çfarë Ore, për Jo, kohë. nde. Ore, gomar, po mos bëj, po Tego, mos bëj kështu tani, ç'a mua? Po janë ca dënime që U 23, u Për çuna. këtë, për këtë të betojmë Tego, dëgjoj Well, se man. për këtë Gjë mu. Gjë se iku Po, interneti. nuk u futa Gjë për këtu. lojë. Po, profesor. O Tego. Ti ku interneti. Njerëzit duan të qeshin. Këtu në TikTok nuk e çfarë të bëhet ditë për ditë, futu me tashën, betojmë. futu me atë, Te që- karin te që pirë, si shoh me njërin, shoh me tjetrin. Rri këtu me ne. Të bëjnë dënime aty shok. Luj, Janë ca mos dënime bëj si, që u ore nuk pusho, di ti be, baba. pusho të flasun, pusho. Ore po Mos bëj si interesant. Nëse pëlqeu se video mos harroni bëni like dhe subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Profesori as ky tjetri. X. Nëse e futur këtu në TikTok, je futur për të lypur. Kështu që mos na çaj.